Ti ndonjë gjë që e ke kështu më të keqe të karakterit tënd që ndoshta ta vënë në dukje njerëzit, për shkakun mund të jesh shumë impulsive ose jam shumë impulsive dhe nëse dua ta bëj një gjë dua tani. Tani nga ato tipat ekspres. Dhe ta thon edhe kur të kërkojnë diçka për shkakun ta thon me imponim që mos të vi. Po po, e dua tani. Mos të lind nevojë të thuash për të dytën herë. Madje më ndodh gjithmonë me Agnesën kur është ditë diel dhe e pyesa, "U nis ky emaili ose për ndonjë gjë çështje pune?" Po thot sot është e diel. Tani se njerëzit i lexojnë emailet edhe të dielën. Edhe jam kështu gjithkohës. Jo, unë të dielave refuzoj në fakt që të. Ndërsa Nilden këtu ke shoqën Nilden. Fikse dielën i dërgoj emailet. Jo, unë nuk të dielën në drek madje ka qef Nilda të telefonoj njerëzi. Po funksionon, ke shumë të drejtë. Po atëre e kanë edhe më shumë telefonin dorë ato, të po, ditën e dielës, se gjatë javës janë këshu, kurse ditën e dielës mund të thonë që jam busy, jam me punë. Shiko, kur e ka njëru nga përvoja dhe eksperienca. Ha, që duhet ja marim të mirë qënë këtë që po thot.